Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si të shpëtoni nga urinimi i shpeshtë gjatë natës janë shenja që nuk duhen injoruar. Në rastin kur nevoja për të nxitur urinimin ju nxjerr gjumin, duhet trajtuar pasi nuk është shenjë që duhet injoruar. Madje edhe ngjyra e urinës tuaj do të thotë shumë për shëndetin. Rreth 1/3 të rritur mbi moshën 30 vjeç thonë se duhet të ngrihen në mes të natës për të urinuar dhe kjo rritet në 2/3 të rriturve mbi moshën 65 vjeçare. Gjendja quhet nokturja dhe ata që vuajnë nga kjo, shpesh do të duhet të përdorin tualetin më shumë se një herë në natë. Nuk është vetëm shqetësimi se duhet të çohesh nga shtrati. Gjumi i ndërprer është i lidhur edhe me një rrezik në rritje të sëmundjes së diabetit, sistemeve të dobësuara të imunitetit, sëmundjeve të zemrës dhe madje disa llojeve të sëmundjeve. Ajo gjithashtu mundet të shkaktojë probleme të shëndetit mendor si ankthi, depresioni dhe psikoza. Flet eksperti profesor i urologjisë Philip Van po i paralajmëron njerëzit që të shikojnë për shenjat e nokturjas për hir të shëndetit tuaj. Ai thotë, njerëzit mendojnë se ngritja gjatë natës për të shkuar në tualet është vetëm pjesë e rritjes dhe me kalimin e moshës, por nuk duhet që të jetë. Gjumi i dobët mundet që të dëmtojë seriozisht shëndetin tuaj, kështu që njerëzit, të cilët po ngrihen disa herë në natë, duhet që të shkojnë tek mjeku i tyre për të parë se çfarë po e shkakton këtë. Lajmi i mirë është se nokturja mundet të trajtohet, kështu që ju nuk keni nevojë që të vuani në heshtje. Një gjumë i ndërprer mundet që të ketë një ndikim të gjerë në shëndetin fizik dhe sigurisht në atë mendor. Produktiviteti, marrëdhëniet dhe suksesi i karrierës munden gjithashtu që të ndikojnë. Profesori, redaktori i Qendrës Kërkimore për Nokturja tha se mungesa e gjumit mundet që të ndikojë në të gjitha format e funksionimit mendor, duke e bërë akoma edhe më të vështirë që të përqendrohesh, të kujtosh gjërat dhe të marrësh aftësi ose fakte të reja. Shenjat, jo vetëm që mungesa e gjumit mund të shkaktojë sëmundje, urinimi gjatë natës mundet që të jetë gjithashtu një shenjë e tyre. Nokturja mundet që të shkaktohet nga një mbiprodhim i urinës që mund të jetë simptom për kushte më serioze. Urinimi i tepruar, i quajtur gjithashtu poliuria, është kur ju shkarkoni më shumë se 2.5 litra në ditë. Kjo mund të ndodhë sepse jeni duke pirë sasi të tepërta të lëngjeve ose mund të jetë simptom e diçkaje akoma dhe më serioze, si për shembull diabeti tipit 2. Ajo gjithashtu mundet që të jetë shenjë e diçkaje shumë më serioze si infeksioni i fshikëzës urinare, gurët në veshka, dështimi i veshkave dhe prostatës të zgjeruar tek meshkujt. Sëmundjet. Një person i cili ka diabet të tipit 2 ka më shumë sheqer në gjakun e vet. Veshkat reagojnë kështu ndaj kësaj duke nxjerrë atë nga gjaku dhe nga urina, gjë e cila rezulton në nevojën për të urinuar më shpesh. Në mënyrë të ngjashme, në qoftë se keni probleme me veshkat tuaja siç janë gurët, atëherë ju do të duhet të urinoni më shpesh dhe problemi për këtë mundet të ndryshojë edhe mënyrën e funksionimit të veshkave. Nëse mendoni se urinoni më shumë se ç'është normale dhe filloni të vuani nga dhimbja e shpinës, humbja e peshës, djersitja gjatë natës, dobësia e këmbëve ose ethet, ju duhet që të takoheni me mjekun tuaj sa më shpejt, aq edhe më mirë. Keni probleme me urinimin gjatë natës, atëherë provoni këshillat e urologut për një gjumë sa më të mirë. Urinimi natën është një fenomen normal, por frustrues që shfaqet më së shumti te meshkujt e moshuar, por mund të tregojë edhe një problem serioz shëndetësor.
Më shpesh, shkaku kryesor konsiderohet që të jetë prostata, e cila me kalimin e moshës mund të rritet dhe shumë meshkuj ngrihen të paktën një herë në natë për të shkuar në tualet për shkak të kësaj. Gjithashtu, një urolog amerikan ka dhënë këshilla se si meshkujt mund të ndalojnë veten nga zgjimbi në mes të natës për të shkuar në tualet. Miliona meshkujve në botë u prishet gjumi të paktën një herë në natë për ta përdorur banjën duke vuajtur nga një gjendje që mjekët e quajnë nokturja. Dr. Edward nga Universiteti Northwestern në Chicago ka thënë se ky shqetësim gjatë natës shkaktohet nga zmadhimi i zakonshëm i prostatës që ushtron presion mbi fshikëzën urinare. Mos pini ujë përpara se të shkoni në shtrat. Urologu thekson se duhet të keni kujdes për sasinë e ujit që pini pak para gjumit. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për njerëzit të cilët vuajnë nga nokturja. Nëse rritni marrjen e lëngjeve do të keni rritje të urinës. Mos pini 2 gota ujë menjëherë përpara gjumit. Mos pini alkool para se të shkoni në shtrat. Ajo që ju pini mund të jetë po aq e rëndësishme sa ajo që hani përpara se të shkoni të flini. Pija do të ketë veti natyrale diuretike që do të thotë se do ta bëjë trupin tuaj të prodhojë më shumë lëngje 2 deri në 4 orë më vonë. Shafer thotë se kafeina është gjithashtu një diuretik natyral dhe kjo do t'ju bëjë ju që të prodhoni më shumë lëngje me kalimin e kohës. Ai tha se madje u kërkon pacientëve të shkruajnë se çfarë pinë dhe sa urinojnë më pas. Mbathni çorape të larta deri në gjuhë. Dr. Shafer rekomandon gjithashtu që burrat me ndonjë shenjë të këmbëve të ëndura duhet që të veshin çorape deri në gjuhë gjatë natës. Mbajtja e lëngjeve është gjithashtu një nga arsyet pse shumë njerëz duhet që të urinojnë gjatë natës. Pse meshkujt me kalimin e kohës kanë probleme me fshikëzën? Pothuajse të gjithë meshkujt në një moment të jetës së tyre do të preken nga problemet urinare, pohon Dr. Shafer. Kjo lidhet me arkitekturën e trupit mashkullor në lidhje me traktin urinar dhe ndryshimet të cilat ndodhin në organizëm me kalimin e moshës tek meshkujt. Uretra ose tubi që nxjerr urinën jashtë trupit kalon drejt për drejt në mes të prostatës. Por prostata, e cila është përgjegjëse për krijimin e një pjese të urinës, zmadhohet gradualisht tek meshkujt ndërsa plaken. Meshkujt nuk janë të sigurt pse ndodh kështu, por thonë se mund të lidhet me luhatjet në nivelet e hormoneve. Më pas, prostata e rritur ushtron presion mbi uretër duke e detyruar fshikëzën të punojë më shumë për të shtyrë urinën jashtë trupit. Kjo nga ana tjetër zvogëlon aftësinë e saj për ta mbajtur urinën dhe gjithashtu e rrit edhe rrezikun e urinimit më të shpeshtë përfshirë edhe natën. Me kalimin e kohës, burrat e moshuar gjithashtu kanë nivele më të ulta të hormonit ADH para gjumit duke e bërë organizmin e tyre të prodhojnë më shumë urinë gjatë natës dhe duke rritur kështu frekuencën e urinimit. Mirë po asnjëherë nuk duhet që të injoroni shenjat e urinimit të shpesh dhe të shkoni tek mjeku nëse vëreni se diçka nuk po shkon siç duhet me trupin tuaj. Mirë po duhet të dini se informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.
Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.